më vonë të lutem, rrafshin e marrëdhënieve jashtë Shteteve Bashkuara të Amerikës. Flasim pak për Shtetet e Bashkuara për të dy kandidatët. Ndodhë parë, për mendimin tim, Trumpi nuk mund të shëtë një politikan ndodhë parë, sepse nuk ka pas asnjë lloj karrierën politikë në momentin kur ka hyrë në Partinë Republikane. Trumpi duhet ta dinë mirë gjithë shqiptarët që Trumpi në vitet 80 ka qenë me demokratët, ka kaluar me republikanët, domethënë si biznesmen që i ka suportuar, pastaj prapë me demokratët, tash i prapë me republikanët. Do duhet kisha bërë një debat me Brenda Kotorin, sapo kam kuptuar që kanë bërë një gabim shumë të madh. Po, duhet kisha bërë një debat sepse kishte shumë pika aty që ka vend për kundërshtim. Trumpi nuk është një politikan i establishmentit që është në Amerikë. Ai nuk është republikan rradh parë, nuk mund ta konsiderojë një republikan sepse është fyer rradh parë për Partinë Republikane dhe për gjithë politikanët që ka pas Partia Republikane, duke filluar nga Lincoln, nga figurat më shumë Partisë Republikane, që Trumpi e përmend emrin, po nuk ka asgjë të përbashkët me Lincoln, kështu që Trumpi edhe 4 vite tjera në pushtet do ishte një shkallëmim i demokracisë në Amerikë rradh parë. Edhe do ishte një shkallëmim i demokracisë në rang botror. Sepse duhet ta kemi parasysh se gjithë bota shikon Amerikën si atë që quhet Pillar of Democracy. Do të thonë, është ajo kështjella e demokracisë që gjithë e shohim me aq admirim. Po çdo që kjo është shkatruar, Amerika nuk shihet më si diçka tjetër. Ne shohim Kinën, ne shohim Rusinë që sot tallen me Amerikën. Para folsi përmendi që janë zbutur marrëdhënie, po unë nuk e shoh se ku është e mira që të zbuten marrëdhënie me diktator. Ai përmendi vizitën në Korenë e Veriut, po tash në Korenë e Veriut nuk e din çose e di, po momentalisht Korenë e Jugut janë 32.000 forca amerikane. Atëherë nëse janë zbutur marrëdhënie me Korenë e Veriut, pse është nevoja që të rrinë 32.000 forca amerikane në Korenë e Jugut? Që t'jenë gashin për të që. A është një, si një show politik, a është një show men. Do më të gjithë dim që a i ka qenë pjesë showbizit në vitet 2000. I dim gjithë spektaklit që ka bërë në në Trumpi në biznesit e ti. A i gjithë gjithë përdo për votusit. Ti është për të rejtë votus. Ato të zonat rurale nuk e kuptojnë politikën të vëndare. Pra ndaj e i duan në show.